Në qatë moment se ti bohesh president ose e ma një pozit shumë të naltë në politik, në qatë moment se bohesh dikush me pushtet, ti ja nis me ngrit rrethin, bën shoqni ma shumë, del pak ma shumë në për evente ku du të më prezentu, i njofton thjesht njerëz të veçantë, po edhe njoftohesh me njerëz se kanë nevojë për ty. Ja bën një të mirë një herë, ja bën një të mirë apet, edhe i mbledh borxhet emocional, po edhe financiare, fizike, edhe mbledh borxhe. Tak, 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 tak. Tonë të kanë borxh diçka, dikush ma shumë, dikush ma pak, dikush nashta për një afat shkurt, dikush për afat gjatë. Dikush nashta e pështon qaq fort për diçkafit se ati i duket ta ka borxh për sa të është gjallë. Do më thonë gjatë krejt karrierës, kjo non stop veç shkon të rrit. Tap, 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 tap. E tash, në që do nalë kur t'jesh me qatë shumë njerëz që të kanë borxh diçka, e ti vendos me lëshu pozitën politik, nuk zhduken, nuk zhduket borxhin që tjerë ta kanë ty, nuk zhduken kontaktet që i ke bo deri në qatë ditë, nuk zhduken, veç se të hup pozita. Qata njerëz hala të kanë borxh. Që aty në njerëzve hala ja marrë pushtetin tënd të kryt. Nëse ti ndihesh si kosovar, profili jam është për ty.